bukur dhe analist dhe Besmiri si ekspert i sigurisë kibernetike, por Besmiri merr goxha rëndësi edhe roli i njerëzve si ty, sidomos tashmë që çelur drita jeshile me një komision hetimor parlamentar, sidomos për çështjen e Teamsit, për cilën ne kemi folur, kemi patur edhe lidhje në programe të tjera. Ti si e prite një gjë të tillë, pavarësisht mundësisht që mund të ketë komisioni me ligjin e ri të miratuar i cili ja kufizon ndër në një farmase mundësinë e hetimit plot. Gjithsesi ti si ekspert si e prite këtë lajm? Ky është një lajm i mirë dhe por disi shumë i vonuar, duke pasur parasysh që kemi të bëjmë me një hetim teknologjik që çdo ditë e kaluar gjurmët mund të fshihen dhe mund të mbishkruhen. Jemi një çik më vonesë. Nga ana tjetër do të kemi diçka parasysh, megjithëse prokuroria e Tiranës ka hapur një hetim dhe po heton. Persona të cilat akuzohen për shpërdorim detyre, për akses, pra për hyrje në sisteme kompjuterike pa autorizuar e tjerë vazhdojnë të jenë në krye të detyrës. Dhe kuptohet që këtu kemi totalisht një konflikt, le të themi, nuk e di nëse mund të thotë konflikt i interesit mes drejtësisë dhe institucionit, duke qenë se këto kemi të bëjmë me gjurmë teknologjike të cilat kuptohet janë deri diku shumë thjesht manipulueshme dhe të fshishme. Ajo që komisioni duhet të bëjë, duhet të merret goxha me pjesën e procedurave, nëse janë zbatuar procedurat e ruajtjeve të logeve, procedurat e backup-eve etj. Dhe nëse janë shkelur procedurat, atëherë kemi të bëjmë në mënyrë automatike me nxjerrje të sistemit Teams dhe me kopjim të sistemit Teams. Në fakt, përpara se të kaloj tek analiza me kolegët, mandi mund të më pak në 8 shtator çfarë deklaronte ambasada amerikane për